Si të bashkangjiteni në Institutin Amerikan të Suksesit. Mirë, fillimisht ju keni dy opsione. Ju mund të bashkangjiteni si antar. Bashkangjitja si antar ju ofron juve beneficionet e plota të antarësimit. Kur ju të bashkangjiteni si antar, ju gjithashtu automatikisht bëheni affiliate në Institutin Amerikan të Suksesit, që do të thotë se ju mund të participoni në programin e affiliateve, program që është opsional. Nëse ju nuk mund të përballoni bashkangjitjen si antar, ose le të themi se ju ende jeni duke vendosur nëse doni të bëheni antar të paguani kuotën e antarësimit, ju keni një opsion që t'i bashkangjiteni Institutit Amerikan të Suksesit si affiliate absolutisht pa pagesë. Duke u bashkangjitur si affiliate, ju nuk do të jeni asnjëherë të obliguar të bëni antar nëse ju nuk doni. Dhe ju nuk do të jeni asnjëherë të obliguar të shpenzoni ndonjë shumë parash. Si një affiliate ju do të keni qasje në seksionin e affiliateve në webfaqe, dhe ju mund të shitni antarësime. Ju mund të përfitoni komisione të plota si affiliate. Të qenit antar ju lejon juve qasje tek hapësira e antarëve në webfaqe dhe ju gjithashtu do të jeni edhe affiliate. Pra, që të jeni antar ose affiliate, thjesht klikoni mbi butonin bashkangjitu tani në webfaqen institutiamerikanisuccesit.com dhe kaloni nëpërmjet procedurës të thjeshtë të regjistrimit. Gjatë bashkangjitjes, ju do të keni opsionin e bashkangjitjes si antar ose vetëm si affiliate. Nëse zgjidhni të bëheni antar, tarifa aktuale antarësimit është 150 euro në vit. Për çdo vit derisa ju të jeni antar. Pagesa antarësimit kryhet para se ju të antarësoheni dhe aktualisht metodat e pagesës janë vetëm nëpërmjet transferit bankar. Dhe nëse ju antarësoheni dhe bëni pagesën nga shtetet jashtë Kosovës, ju mund të bëni pagesën edhe nëpërmjet transfertave eksternale si MoneyGram dhe Western Union. Ne jemi duke punuar që t'ju ofrojmë juve edhe mënyrën e pagesës direkte nëpërmjet kartelave kreditore dhe debitore, që ju të mund të bëni pagesën edhe nga shtëpia juaj ose duke qenë në lëvizje. Por aktualisht janë vetëm metodat e lartë përmendura. Që të bashkangjiteni, ju duhet patjetër të keni kodin affiliate të personit që ju ka ftuar juve të bashkangjiteni. Pra, kur ju të bashkangjiteni që të bëheni antar ose affiliate, ju duhet patjetër të përdorni kodin ftesë të personit që ju ka ftuar juve të bashkangjiteni ai si antar ose affiliate. Të regjistruarit është e thjeshtë dhe e lehtë dhe e përsëris ju mund të mbyllni antarësimin tuaj kur të doni. Sponzori juaj do t'ju ndihmojë juve gjatë këtij procesi dhe do t'ju përgjigjet në çfarëdo pyetje që ju mund të keni. Sapo të bëheni antar, ju do të keni mundësinë të kyçeni në hapësirën e antarëve, si dhe në hapësirën e afiliatëve në webfaqe, dhe ju do të pranoni të dhëna nëpërmjet emailit si dhe kutisë postare. Sigurohuni që t'i kontrolloni filterat e spamit në inboxin tuaj në email, që të siguroni pranimin e të gjithë emailave nga Instituti Amerikan i Suksesit. Nëse keni ndonjë pyetje, bisedoni me sponsorin tuaj ose na kontaktoni neve në informacione@institutiamerikanisuccesit.com.